Të nderuar shikues, në studion e Ditarit, siç paralajmëruam, rikthehemi me zotin Petrit Vasili, numri 2, Lëvizje Socialiste për Integrim, njëkohësisht edhe kandidate edhe në këto zgjedhje. Mirë se vini, zoti Vasili. Mirë se u gjej. Edhe me ju për shpreh keqardhjen që bashkëbisedimin e nisi me ngjarje të rënda, si këto që na vinë nga Elbasani, ishte një ish eksponent i LSI-s, viktima që shnoi këtë ngjarje tronditse në prag të zgjedhjeve. A e pristit? U tha shpesh se ishte një kronikë e paralajmëruar dhe për ju çfarë nënkupton ky epizod? Them sinqerisht nuk e kuptova fare prezantimin e rastit fatkeq. Ju e dini që personi që humbi jetën ishte larguar prej kohësh nga LSI-ja, ka kontribonte për partinë, për PDI-un. Ne kemi prezantuar me shumë saktësi. Jo, po ju them për PDI-un dhe në këto kohët e fundit ka qenë një pjesëmarrës aktiv i mbështetjes së rilindjes dhe i grupit të rilindjes që po. Kështu që besoj është një korrigjim korrekt ky që u bë, sepse besoj që nuk mund të kthehemi në një të shkuar e cila ka përfunduar prej kohësh dhe në cilat problemet ishin mbyllur prej shumë vitesh dhe besoj që interesonte edhe publikut. Nëse sa tekon ngjarjeve, besoj që absolutisht ishte një kronikë e një ngjarje të palajmëruar, jo vetëm në Elbasan, po edhe në Kavaj dhe kudo ku ka ndodhur, për arsye shumë thjesht. Ndryshe nga të gjitha zgjedhjet ku qeveritë gjithmonë janë të interesuar, janë ato të interesuar që të ketë qetësi, të ketë rend, mos ketë tensionim publik situatës dhe sigurisht opozitat gjithmonë janë më aktive, më të, do të thosha, më të del për drejta dhe ndonjëherë edhe emocionaliteti mund të ishte ndonjëherë edhe i mundshëm, është keq ishte kundërta. Opozita bën thirrje për qetësi, opozita bën thirrje për vetëpërmbajtje, provokimet vijnë gjithmonë nga pushteti. Ju shikoni denoncimet nga pafund, ngjarja e rëndë në Elbasan ishte një ngjarje, ju e keni parë që është një ngjarje shëmtuar ndodhi ja pak më ditën e verës. Besoj mbani mend edhe imazhet edhe eksponentët e çfaqur atje. Historitë e korrupsionit dje zoti Belin Kılliçi denoncoi një aferë tjetër dhe pak përpara Partia Demokratike denoncoi pikërisht pushtetarët lokal se çfarë bëjnë. Kemi parë se si pushteti mbush magazinat e zjarrfikësve me ushqime, që janë pa dëgjuar në Shqipëri. Pra, ne mos preokupohet që zjarrfikësat të fikin zjarre siç ndodhi tek keni parasysh tek qendra tregtare këtu në Tiranë, ku humbi jetën edhe një vërtet një miri i jashtëzakonshëm. Pra, imagjinoni se ç'bëni pat në Berazë si rezervat e shtetit merren ushqimet, rezervat e shtetit e shpërndahen. Zoti Vasili, e vërtet shumë denoncime me video, me audio, denoncime aktive nga LSI-ja, nga presidenti i Republikës, megjithatë këtu po flasim për një vrasje. Edhe nga LSI-ja dhe nga Partia Demokratike gjithë. Dua të them këtë gjë pra. Tensionuese, e interesuar që të krijojë tensionin situatës, sepse e ka humbur situatën, ju shikoni që është qeveria. Pra një burim tensioni, konfliktimi, intimidimi, shpërdorimi të administratës shtetërore gjitha që vijnë nga qeveria. Pra, qeveria ka dhënë qartë mesazhin që e fillova si qeveri në këto 4 vitet e fundit në mënyrë të veçantë, që shkel ligjet dhe dhunojnë çdo gjë vetëm për hir të pushtetit dhe atë po bën. Dhe ju keni parë që ju keni të freskët të rastin e Fierit, që s'kishte lidhje fare incidenti që krijonin me heqjen e dhunshme të banderolave të vendosura në vendet në mënyrë korrekte dhe me kontrata të rregullta për respektuar ligjin, dhe ne bëm thirrje për të mos tensionuar situatën, por provokatorët mbeten gjithmonë nga lindja dhe nga qeveria. Zoti Vasili, sigurisht që tashmë shigjetohet opozita, sidomos Partia Demokratike që duket e implikuar në këtë ngjarje detyrimisht për shkak të rrethanave dhe sidomos eksponent Partisë Socialiste tonë, pse nuk u ndjek rruga ligjore nëse duhet denoncuar se një makinë pa targa me eksponent mbështetës çfarë do qofshin ata? Nuk dua të bëj komente për këtë, me mirë kuptimin tuaj. Është një çështje, unë duhet besoj shumë që për dimensionin që ka marrë çështja dhe për humbjen e jetës që ndodhi atje, edhe plagoset e mëdha të cilat janë dhe ato në gjendje disa prej tyre në gjendje të vështira, besoj që zgjidhja e vetme është vetëm që drejtësia të plasë fjalën e saj. Por fakti mbetet. Kronikat tuaja janë kokforte, javën parë, kjo skenat të tilla të provokuara ndodhen atje. Ju kujtoni edhe ngjarje që ndodhen me një pronar të atje që është një mbështetës i flakt i Partisë Socialiste i Rilindjes, më mirë me thënë i Partisë Socialiste me zonin Luciano Boçi, keni parasysh një situatë që kompleksitetin e ngjarjeve dhe tensionin që percipitojnë në një vrasje. Që gjua, njerëzit dhe gjithçka që vën lëvizje dhe që ka pasur inspirues vetë kryetari i grupit parlamentar Taulant Balli, ju keni parë që në vend që të ishte shembulli i një gjëje tjetër, banda dhe interesat e shumtuara kanë rrëmbyer në dorë
këtë situatë dhe prandaj A priori, po e kuptojmë shqetësimin që vjen nga radhët e opozitës se ka bërë publik, thonë se e kanë quar edhe në SPAK, zoti Bardhi na e konfirmoi mbrëm, ka njoftuar dhe strukturat, megjithatë unë po ju pyes, ai na foli mbrëm për një strukturë për mbrojtjen e votës që na rezulto ka të jetë armatosur dhe dje qëlloi në vetëmbrojtje. A duhet ekzistonte një strukturë e tillë? Presupozohet që shteti, autoritetet duhet ta bënin këtë mision. Zonjusha Lishani, unë po e them shumë qartë dhe prerë një gjë. Të gjithë njerëzit tanë janë vigjilent për të evidentuar gjithkund këtë sjellje të fllihur që po bën pushteti në dëshpërim. Kuptohet, ky është dëshpërim. Një pushtet që ka kuptuar përfundimisht që ka humbur totalisht mbështetjen e qytetarëve, nuk ka qytetar që të shpenzoj votën për këta njerëz, nuk kanë se si ta kenë, sepse për fat keq ti ju vetë edhe unë vetë këtu, ne jemi njerëz që përgjohemi. Jemi njerëz që përgjohemi në mënyrë të paligjshme. Dhe të dhënat tuaja dhe të mijat, po i referohem në mënyrë personale, ju dhe tonat nuk janë më tonat personale. Karta juaj e identitetit nuk është më e juaj për shkak të këtyre. Karta ime e identitetit nuk është e imja. Ja po i pyes gjithë qytetarët janë studio juaj. A dini të nderuar qytetarë që në momentin që karta e identitetit humbet, duhet të denonconi polici? E din. Po pse janë gjithë këto masa i denoncohet polici, hetohet 15 ditë për t'u gjetur, se është një dokument që është vetëm i imi, sepse në duar të tjera të prodhoi pasoja nga më të mëdha. Dhe këtë gjë të padëgjuar në historinë e pluralizmit, një fakt i tmerrshëm, ka ndodhur pikërisht nga kjo Zotë Vasili, ju e dini kundër argumentin ose përgjigjen e Partisë Socialiste që edhe ju si LSI dhe Partia Demokratike keni databazat tuaja thuajse identike që ju shërben për të njëjtat qëllime? Nuk është e vërtet, po a them prapë nuk është e vërtet. Ne nuk kemi asnjë databazë. Databazat tona janë vetëm kaq listat e zgjedhësve, të cilat janë të ekspozuara dhe të afishuara, që janë pronë edhe juaja dhe imja, të cilat kanë emrin, mbiemrin dhe qendrën e votimit të një votuesi. Por nuk kanë databazet tona as nuk karta identiteti, kurrë në kurrës, as numra pasaporte, nuk kanë as telefona të mirëfill të gjithë qytetarëve, i keni parë besoj këtë gjëra. Kemi dhe përdorim në kuptimin jo thjesht për të orientuar punën tonë, tash vetëm ato që janë lista zyrtare që janë të para për qytetarin më të thjeshtë i cili shikon dhe konsulton në të qendrën e votimit se ku e ka. Zotë Vasili, megjithatë ngjarje tragjike si kjo rrethfundin në Elbasan besoj se afektojnë elektoratin edhe njerëzit. Ju a prisni që të rrezikojë pjesëmarrje në zgjedhje ose të shtojë të pavendosurit? Absolutisht nuk ka as rrezikim pjesëmarrje në zgjedhje, as të pavendosurit. Të gjithë nuk ka më të pavendosur, ka të gjithë të vendosur, sepse të pavendosurit kanë qenë sot dhe janë sot në atak të jetës tyre private. Në atak të jetës tyre private. Ju keni parë, e do më lini ta përfundoj këtë përgjigje, keni parë fullëqësirat cilat janë tashmë pronë publike. Se si mund të shkruhet për prindërit tanë, për nënën e dikujt, për babajnë e dikujt, që ai është me panolinë, po da marrim zvarr, pa i tjetëri është i tillë, pa i tjetëri ka këtë raport personal, ky tjetëri ka këtë lidhje familjare, ky ka këtë tjetër, ky ka këtë dhe gjë tjetër, ky ka këtë hall. Po thoni për shënimet e patronazhistëve. Po sigurisht për shënimet e patronazhistëve. Që mbetet provohen sepse janë disa fragmente të publikuara në media. Jo, nuk ka të mbetet provohen. Zonja Lishani, ju lutem, mos Unë dua të qëndroj korrekte, ju keni drejtën tuaj. Jo, unë nuk kam asnjë gjë, unë kam vetëm faktin. Fakti është atje. Nuk është fakt që e ka prodhuar opozita. Besoj se keni dëgjuar në akuzë të tillë. Është një fakt, i cili minjose medias që e bëri publike, është atje. Dhe të gjithë shqiptarët dinë që kanë nga një fuks, i thoshin dikur në kohën e para në viteve 90, i zhvën termi fuks me neveri. Me neveri. Dhe i zhvën pikërisht me neveri, sepse një nga gjërat për cilët shqiptarët u ngritën në mënyrë totale të vitit 90, ju keni parasysh votimet kanë qenë të frikshme, me 90 ca %. Në 100 zona zgjedhore, në vitin 92 janë fituar nga opozita 92. Pra 92% e shqiptarëve votuan. Për çfarë votuan? Të bindur shqiptarët nuk i kishin të kthjellët sa duhet, si do ishte pluralizmi, si do ishte kapitalizmi, ishin në fillimet e tyre, ama votuan gjithë për një gjë. Dhe do më gjoni, se ju nuk e keni provuar, mas se ju nuk e keni jetuar këto. Edhe do të dini keni parasysh që kanë votuar kundra spionëve, që rrinë mbrapa derës, kundra spionllëkut që tenton të hynte në familje, kundra mungesës fjalës, pra mos them siç po flas me ju atë që mendoj, dhe persekutimit për fjalën lirë dhe mungesës votës, sepse s'kishte votë. Pra ju po ngreni një paralele me zgjedhjet e vitit 2021 për të njëjtat motive do votojnë shqiptarët sërish? Ky është një motiv madhor për të kuptuar se ku e ka çuar vendin rilindja. Është një motiv madhor. Mund të kishte gabime në qeverisja, siç kanë qeverisjet. Mund të kishte edhe të meta, që s'ka qeverisje pa të meta.
por një qeverisje që rrëmben të drejtat e njeriut, rrëmben jetën time private. Rrëmben jetën time private. Ju jeni në veprimtari të përditshëm, po keni veprimtari private. Njëri ju lutet, u thot, mund ta kem numrin tuaj telefonit? Nuk ka merr dot dhun shumë, apo s'është kështu. Dhe nëse nuk e gjykoni, ju ke jepni. Tashi nuk ka nevojë, zonjush. Unë numrin tuaj telefonit, po e them për të qeshur sepse për shkak komunikimit tonë po unë tani të gjithëve numrat e telefonit unë i kam, edhe nëse pa dëshirën e tyre. Pra do të thotë, kur kanë hyrë deri këtu, tani kjo ishte ajo që i vuri kapakun asaj që ishte thënë, mendoni se ç'bëhet me miliardat që janë denoncuar me dokumentat dhe ju keni parë dhe turpet tjera që prona juaj, prona ime, nëse unë nuk jam mbështetës i rilindjes apo gaboj dhe bëj një like për rilindjen, prona e jetës time o mund të shkatërrohet, o mund të mos legalizohet, sepse koncepti këtyre është ju dhe ata në zyrat e shtetit. Nuk kuptojnë që zyra e shtetit është e di gjithë qytetarëve, pastaj votën e hedhin si duan. Pra kemi arritur në ekstremet e fundit të degradimit dhe të kalbëzimit të një pushteti i cili largimi ka një rëndësi historike në këtë rast sepse vendos standardin demokratik të jetesës tonë. Zoti Vasili, ndarjet duken shumë të thella, akuzat kanë qenë të rënda, tonet kanë ardhur në agravim, sidomos nga Partia Socialiste, e cila ka përdorur dhe gjuhë intimiduese, sidomos kundrejt Lëvizjes Socialiste për Integrim, por bëri një ftesë të ditëve të fundit dhe nga ajo ditë ne nuk kemi takuar, nuk kemi pasur një komunikim në studion tonë dhe po ju pyes sot, si u duk ftesa e kryeministrit në adresë të zotit Basha për të përjashtuar Ilir Metën dhe Sali Berishën në një bashkëpunim postzgjedhor? Është përgjigjur në mënyrë shterruese dhe shumë të prerë qartë zoti Basha, nuk kam asnjë fjali për të shtuar të qëndrimi. Jo, unë do doja të lexoja gjykimin tuaj për ftesën, motivin pse bëhet kjo ftesë nga zoti Rama, jo për përgjigjen që vjen nga Basha. Absolutisht, po jo, ka shumë rëndësi përgjigjja që vjen nga zoti Basha, si nuk ka rëndësi. Po është përcaktuar se motivi sepse vjen kjo festë vetëm pak ditë para zgjedhjeve. Fal, unë para punës komentoj dhe kam kënaqësi të komentoj atë që thot aleati i Lëvizjes Socialiste për Integrim zoti Basha. Përse dakon, atyre që thot kur thoni kënaqësi, kjo do të thotë se keni edhe bindje dhe siguri se zoti Basha nuk do të lëvizi nga ky qendrim. Ne kemi ndarë me zoti Basha 4 vite shumë të vështira opozitar. Apo jo. Dhe kemi bërë gjithë sakrificat e mundshme që mund të bëjmë, kështu që unë nuk shtoj këto çështje për diskutim. Çështja që të vim tek përgjigjja e pyetjes tuaj, një njeri që ka mbaruar përfundimisht si Edi Rama, sigurisht mbasi ka shan 24 orë që të gjithë, përfshirë dhe Lulzim Bashën e gjithë të tjerët, nga që e ka shumë qartë që shqiptarët e kanë mbyllur derën, përpiqet të bëjë nga këto diversione të cilat nuk i ham njeri, sepse janë dhe shumë trashë dhe vulgare, sikurse është edhe portreti, edhe sjelljet dhe mënyra se si e shkatërroi vendin. Zoti Vasili, a ishin edhe variantet që flisnin për LSI-n e Vlorës, diversione që dolën nga Partia Socialiste, për shembull tha se ju nuk mbështesni dhe keni probleme me një nga emrat dhe eksponentët më të rëndësishëm tuaj, zoti Luan Rama. LSI e Vlorës nuk ecën fluturon. Dhe LSI e Vlorës është në ditët që më të mira të gjithë historisë së Lëvizjes Socialiste për Integrim në këto 17 vjet. Kam thënë, fitoria në Vlorë fillon me 3 mandatet të Lëvizjes Socialiste për Integrim, e sigurisht dhe me mandatet jo të pakta të shumta të Partisë Demokratike, e cila dhe ajo ka bërë një punë të shkëlqyer, dhe kam thënë që lajmi më të hidhur të parë Edi Rama e merr nga Vlora. Zoti Vasili, besoj nga java në javë ju e keni ndjekur intensivisht atë që quhet hologram e atyre që ju ndjekin ju mbështesin, besoj se keni bërë edhe disa kalkulime. Ku shkon sot objekcioni juaj? Deri ku shkon Lëvizja Socialiste për Integrim? Tashmë duhet i bëni kalkulimet bashkë me Partinë Demokratike, besoj. Ne sigurisht është objektivi fitore e madhe e opozitës, si duket është dukshëm një fitore që po merr nga dita në ditë, merr dimension shumë të madh sepse jo vetëm njerëzit kanë davaritur çdo lloj dileme, flas për ata që mund të kenë pas paqartësira. Besoj që ngjarjet shumë të rënda të fundit ku përfundimisht kuptuan degradimin, se faktet janë fakte tash. Faktet gjithsesi flasin më shumë se mira fjalë. Ku thash, ku një Shqipëri e cila në rindërtim ishte Shqipërisë së spionëve të fuksave, besoj këtu është vija ndarjes me shqiptarët është e qartë, dhe besoj që edhe projeksionet elektorale janë rritur në mënyrë eksponenciale, në mënyrë të veçantë edhe në 2 javë të fundit. Patjetër, po që do të thotë, unë kam thënë në studion tuaj, kemi pas mundësi ta diskutojmë. LSI po lufton dhe po projektohet qartë që ta dyshojë rezultatin sepse është absolutisht e shoh jo thjesht 2 herë më të madhe,
po vërtet shumë të rritur, shumë të fuqizuar, shumë të pjekur dhe listat e LSI-s në mënyrë të veçantë, ku kontributet e veçanta të secilit janë të dukshme, janë besoj në mënyrë absolute listat më të mira dhe më kompetitive që LSI ka pas në 17 vite. Po si e shpjegoni që sondazhet në gjithë këto javë muaj të televizioneve ju kanë nxjerrë në ulje? Shiko, ka një gjë, nëse ju do të doni të ishit objektive, nuk po them që janë sondazhe se Unë jam gjithmonë objektive, me secilin prej jush që ulen në atë karrige. Nuk ju provokova, më kuptoni. E thash një shprehje më tepër metaforike. Ne kemi në vitin 2013 sondazhet e jepnin LSI-n 1.6 deri në 1.8%. Dhe me probabilitetin që të merrte 1 deri në 2 deputet. Janë aty. Morëm 16 deputet. Në vitin 2017, maksimumi i jashtëzakonshëm i LSI-s do ishte deri në 5 deputet. Morëm 19 deputet. Pra, në llogarinë tuaj, nëse referoni këtyre sondazheve, si i bie që t'jeni këtë herë? Patjetër atë që thash dyfishimin e shoh kështu të kthjellët e të kristal, sepse atëherë na nxjini me 1-2%, tani shkojnë edhe 10-11% e tjera e tjera. Kështu që dua të them këtë gjë, sondazhet të cilat paguhen nga incinerator, që paguhen nga para koncesiones e tjera, mund të nxjerrin Partinë Socialiste jo 74-78, po mund të nxjerrin me 174 dhe me 178. Presim deri më datë 25, unë ju falenderoj për kohën dhe këto minuta që na dedikuat sot. Suksese. Faleminderit.